Horoskopi ditor Data 27 shkurt 2024 Ju njohi me parashikimin astrologik të ujeve Shenja e par zodiakale, Dashi Të dashuruarit nuk do, do të rindo të përjetojnë emocionet që aj shumë kam pritur dhe do të ke një dit të jetë të zakonshme Pritën takime mjaft interesante gjatë ksej dite për të gjitha ta të cilët janë vetëm Demi Partneri do t'ju surprizoj gjatë gjithë, gjithë sot dhe do t'përjetoni emocionet të pa për Do të dëshironi që dita të mos maroj kur për ju. Në fakt janë emocione që e zaurohen, por do t'kënajqeni përsa ko ju do t'i shia ato. Binja këtë Ditë shumë e turbul të kërë sot mja për ata që janë e një lidhje. Do kaloni shumë vështërsi dhe asgjë nuk ka për te e cursi se ju. Kishit të ndërruar. Thënë kjo është pak, po e sigur që do kene lumë të keni shumë në umëtorinë në botën të uaj profesionale. Ga forja, jetajua i në qivë do të keni të momente të pakënë shme sot, bo sidhja s'jë hapë të nëzituar sepse mund të pendojë një shpejt dhe do të avuani shumë gjatë. E rëndësishme është të reflektoni. Luani, për të gjitha ta që tashmoja në një lidhje, mardhënja do të thelohet më tepër në do të keni qasë e fantastike sot, duhet vetëm të shioni këtë moment. Këtë dhe shumë të tjerë, të cilë du të pasojnë do shtë edhe me puthje. Virgjëresha Do të pregatis një surprizat të më dha gjatë këse i dite për partnerin të potencial apo dhe existent, dhe a i do të dashoroj pa fund. Budgeti nuk do tjetë kesh mi gjitha të nëse rezikoni shumë kini për patur problema. Peshoria Do i kaloni të gjitha një e nga një vështërësi të kësaj dite dhe për ju të dashëruar do të filloni të bëni plane a gjata për të ardhmen. Gjë e bukur. Akrepi, dashuria në të shift nuk do të ketë asnjë problem, do të vazhdoni të keni një të qedë dhe do të ndjeni mja mirë për në ti që ju doni. Saturni do të ofroj plot mundësi për të arriturat të që keni dashur në plani financiar. Shigjetari, Jeta juaj ajë në qift nuk do të eca spak ashtu si kurse e kishit me nduar. Kjo jo vetëm për shka kunduaj dhe do t'jeni kokëfor të gjendin e cila do të prokejsojë të jash mase që ndronit qetë. Britsjapi, bashkëpunimi, mirëkuptimi, toleranca do të mbizotrojnë gjithë gjithë kohës të jetën tuaj. Do t'jeni, do të qift me hapje në rrugës në njëri tjetëri dhe gjithë shka do të eci. Ujori, Do të ndiheni shumë të vetmuar gjatë gjithë kësaj kohe, por pikërisht në këtë ditë sepse partneri do t'ju lë pas dore. Në fakt as ai nuk ka faj sepse është i ngarkuar me botën profesionale. Buxhetin do e menaxhoni sikur se duhet dhe do të mbetet i stabilizuar. Peshit, fati do të jetë në anën tuaj gjatë gjithë kësaj dite dhe çdo gjë do të ecë si më së miri në jetën tuaj sentimentale. Kënaqësi do të jetë të pa përshkrueshme.